Përshëndetje miq, sot do të flasim për letërsinë për fëmijë, do të flasim për Çamaroko që secili kemi në familjen e në shoqërinë tonë, por do të flasim për letërsinë që shkon tek ata, për letërsinë që shkon tek ata si lexues e për letërsinë që shkon tek ata si personazhe. Unë kam kënaqësi që pikërisht gjatë ditës së sotme të kem në një intervistë, të kem në një bisedë ndoshta pak më të gjatë edhe në një bisedë që mund na bëjë të kuptojmë pak më shumë për letërsinë për fëmijë, por edhe për kolanën që vetë shkrimtarja, autorja ka sjellë, që bëhet pikërisht fjalë për Bëma të Estes dhe Kokos. Është pikërisht autorja dhe shkrimtarja Natasha Shuteriqi, e cila me kënaqësi për mua na është bashkangjitur sot për të folur pikërisht për veprat e saj, por edhe për letërsinë për fëmijë. Faleminderit, ndjem goxha mirë që kam vëmendjen tuaj për letërsinë për fëmijë, e cila për hir të së vërtetës jo gjithmonë ka patur vëmendjen e duhur, pavarësisht se këto kohë të fundit institucionet kanë qenë më të ndjeshme dhe mua më vjen shumë mirë, ndoshta është refleksion i një zëri të fortë që autorët e letërsisë për fëmijë ngritën her pas here. Kështu që mendoj që tani ka filluar një ndjeshmëri institucionale, por edhe e lexuesit përballë letërsisë për fëmijë. Unë ju falenderoj që tërhoqi vëmendjen edhe kolana Bëma të Estes dhe Kokos, sepse po jetojmë kohë të vështira dhe mendoj që publiciteti që i bëhet nëpërmjet televizionit librit është goxha i domosdoshëm për të shkuar libri tek duart e lexuesve, te fëmijët konkretisht. Po jetojmë në kohë të vështira edhe për librin? Mendoj që po. Kohë të vështira edhe për librin, sado që ka funksionuar libraria online, ka funksionuar procesi i lexuarit si një mundësi që jepet fëmijëve për të mbushur kohën brenda shtëpisë, por përsëri mendoj që kjo është një periudhë e vështirë për librin. Personalisht e kam ndjerë vështirësinë me mungesën e klubeve të leximit. Unë që në lindjen e librit të parë të kolanës Bëma të Estes dhe Kokos, kam bërë klube leximi me fëmijët e qyteteve të ndryshme të Shqipërisë, të cilat kanë qenë shumë fleksibël, jo vetëm në drejtim të përmbajtjes në kuptimin numerik dhe fizik të fëmijëve, por edhe në drejtim të vëmendjes që fëmijët kishin ndaj librit në përgjithësi, ndaj personazheve të vëllimit të kolanës Bëma të Estes dhe Kokos, ndaj anës multimediale që unë i dash paraqitjes së librit. Tani në kohë pandemie kjo më mungon. Kjo shikoj që i mungon edhe fëmijëve, sepse kam patur shumë mesazhe nga prindërit, nga fëmijë të ndryshëm, të cilët më kërkojnë do mlidhemi, do bëjmë ato gjërat e bukura, do flas Este, do flas Kokoja me mënyrat audiovizive që unë kisha përgatitur. Kështu që mendoj që kjo është një periudhë e vështirë dhe këtë vështirësi që e kam patur unë duhet ta kenë të gjithë autorët e letërsisë për fëmijë dhe e letërsisë në përgjithësi. Sigurisht që ndjejnë dhe lexuesit, edhe prindërit. A mendon që ndikon kjo edhe në largimin e vëmendjes të lexuesve të vegjël ndaj librit, një periudhë e cila ndoshta nuk është aq e gjallë me aktivitete kushtuar librit dhe leximit për ta? Po, mendoj që po. Mendoj që po, sepse libri është kënaqësi. Libri nuk lexohet me dhunë. Bile Daniel Penak, një nga shkrimtarët dhe mësuesit, sepse në origjina është mësues, thotë fjala lexoj nuk e duron dot mënyrën urdhërore, lexo. Dhe fëmijët janë ato që nuk e durojnë dot mënyrën urdhërore dhe moralin. Kështu që për fat të keq shoqëria e urdhëron fëmijën, i bën moral fëmijës, ndërkohë që procesi i lexuarit është kënaqësi dhe dëshirë. Prandaj mendoj që kjo klim ka qenë mbyllur për hir të së vërtetës, janë të detyruar, jemi të detyruar të gjithë, sigurisht e dëmton edhe lexuesin e vogël, edhe letërsinë për fëmijë, edhe vetë procesin e të lexuarit në përgjithësi. Dhe ndaleshim pak tek panajiri i cili këtë vit, Natasha, nuk do të zhvillohet padyshim si gjithmonë për shkak të kësaj situate që edhe ju e përmendët që janë disa rregulla strikte të vendosura për të zbatuar kudo në botë, por edhe në Shqipëri. Por flasim për një panajir i cili momentalisht deri më tani është menduar të funksionojë online. Nuk ka më detajet të patën të bëra publike akoma, por ndërkohë nuk kanë munguar aktivitetet të formave të tjera edhe në sheshe të hapura, edhe në ambiente të mbyllura, ka kategoritë të tjera të jetës, të fushës së ndryshme, ndërkohë që për librin është vendosur pikërisht një panajir online. Ju si e shikoni në konvertimin tuaj? Unë jam pjesë e grupit të njerëzve që
nuk e shikojmë shumë me entuziazëm panajirin online, jo se ky është një modalitet që bota nuk e njeh apo që ne shqiptarët nuk po e njohim. Për aq kohë sa mësimi po zhvillohet online, leksionet një pjesë do bëhen të kombinueshme, një pjesë do jenë online, mendoj që edhe ky është një format i ri me cilin e duhet mësohemi. Por duke qenë që është hera e parë, si çdo herë e parë do ketë vështirësitë e veta, do reflektoj në sasinë e librave që do njihen, që do lexohen, që do përhapen. Unë me sa di janë bërë një dy panajire tek pazari i ri i librit, sigurisht nuk e ka atë masivitetin që do të kishte një panajir tradicional. Ne dim që panajiri i librit është event për Shqipërinë dhe mua çdo vit më shumë vinte mirë, kënaqesha kur shikoja që qoftë edhe për një ditë në vit, një javë, se panajiri zgjaste një javë, qoftë edhe për një javë në vit vëmendja e lexuesit ishte drejtuar atje, njerëz që shkonin, pyesnin, blinin, harxonin para për bler libër. Kjo është shumë e këndshme. Fëmijët bashkë me mësuesit, megjithatë mendoj që sheshe të tilla, si ky ku jemi ne sot, mund të ishin një arenë mirë për panajirin e librit, po kështu është gjykuar. Megjithatë, teknologjia ka ecur, ka avancuar, ne jemi të gjithë dëshmitar të një roli të jashtëzakonshëm që ajo po luan sidomos tani në këtë periudhë në ekonominë e një vendi. Prandaj them që ndoshta kjo do të jetë një mundësi. Ky është një fillim, unë nuk di, por përderisa bota e aplikon dhe ka dhënë rezultate, mendoj që edhe tek ne në të ardhmen me siguri do të jetë rezultativ. Por hera e parë është gjithmonë e vështirë. Megjithatë mendoj që puna e autorëve nuk ka ndalur gjatë periudhës së pandemisë, edhe ju vetë personalisht në një panajir, më themi me pjesëmarrje fizike, do të kishit veprat tuaja që do i takonit me publikun shqiptar, por ndërkohë do i takonit disi online ose ndoshta në forma të ndryshme, si më themi kjo që po bëjmë ne sot. Do ja ndjeni ti mungesën takimit fizik me lexues? Absolutisht po, megjithëse nuk kanë munguar takimet e mia online. Këto klubet e librit për cilat ju fola unë i zhvendosa online, por duke qenë që në platformat e ndryshme online fëmijët duhet jenë vazhdimisht të shoqëruar me prindërit. Kjo dëshmon edhe për defektin e madh që ka shoqëria shqiptare. Prindërit jo gjithmonë i shoqërojnë fëmijët në librari. Prandaj mendoni se sa pak i shoqërojnë në platformat online, kur unë kam dëshirë, kam organizuar disa klube libri, por që nuk kanë qenë aq pjesëmarrje aq e ndjeshme, aq masive, le themi. Unë asnjëherë nuk i kam organizuar me numër shumë të madh fëmijësh, sepse ju e dini, fëmijët jo gjithmonë janë të vëmendshëm, jetojnë atë çastin, atë kënaqësinë e momentit. Kështu që në platformat online ju gjithmonë prindërit kanë qenë aty për të shoqëruar fëmijët. Kjo ka bërë që të mos jetë ajo pjesëmarrje e dur. Kjo më ka krijuar mua një lloj vakumi në marrëdhënie. Megjithatë, po përpiqem me të gjitha mënyrat ta shmang, ta bëj sa më pak të ndjeshëm këtë vakum, edhe duke shkuar nëpërmjet videove të vogla tek çdo fëmijë, tek familje. Tani mjetet e komunikimit janë goxha masive të gjëra. Trafiku në këto mjete është goxha i madh dhe unë jam përpjekur ta shfrytëzoj këtë. Po sigurisht që takimi fizik të mungon, sidomos me fëmijët, sepse fëmijët të japin shumë dashuri dhe të mirën apo të keqen ta thon aty në sy. Siç më ka ndodhur mua me personazhet kur më kanë thënë që shiko, Esten nuk e pëlqej për këtë dhe këtë. Dhe unë atëherë kam reflektuar prit një herë se përderisa një fëmijë po thot ashtu në sy, pa ta bërë qefin, pa të ruajtur fare, që për këtë gjë nuk më pëlqen, atëherë jam kthyer, kam reflektuar kur e kam ribotuar, sepse për fat librat ka njohur 2 ribotime, 2 të parët sigurisht, ka njohur 2 ribotime, kur i kam ribotuar, e kam reflektuar kritikën që më kam bërë fëmijët dhe kjo është një mrekulli. Në fakt, ti mund themi që përveç letërsisë që i ofron lexuesve të vegjël, ke një lidhje të ngushtë me personazhet që janë pjesë e veprës tënde. Kështu që në fakt motivi për të shkruar tregime plot humor për fëmijët lindi pikërisht nga marrëdhënia ime me 3 personazhet e Kolanës, Bëmat e Estes dhe Kokos. Ato janë 3 fëmijë të vegjël, të afërmit e mi që po rriten në një shtëpi që nuk është roz në fakt, megjithëse ajo tashmë është bërë simbol, e kemi quajtur shtëpia roz, po rriten në një shtëpi mes dashurive, mes luleve, mes përkëdeljeve, vëmendjes, por edhe mes shumë bëmave të tyre reale, ato janë shumë çamarok, siç duhet jenë gjithë fëmijët, me shumë batuta, të pamësuar të rinë me duart kryq,
sepse batuta e tyre është tashmë është bërë formulë që fëmia nuk është për të ndetur me duar kryq. Kjo batutë e njërit prej fëmijëve ishte fillesa e bëmave testes të kokos. Kur u shkruar i pari, ato ishin akoma shumë të vegjël për të qenë të vetëdijshëm që shikohun, po vilja fjalorin e tyre. Në të dytin, njëra Kokoja, që nuk është emri vërtet Koko, unë e kam ndryshuar, që është më e rritur, e kuptoi këtë gjë dhe përpiqej të më maste mua, të më testonte kur unë vilja fjalorin e saj. Tani, i treti, ato janë rritur, kanë kaluar 3 vite dhe janë bërë më të kujdesshëm, kështu që e kam akoma më të vështirë për të grumbulluar dhe të rrequr situatat. Kjo është arsyeja që mendova që deri këtu. Unë nuk doja të gërmoja më, sepse dhe ata kur të rriten, të kenë këtë kujtim të bukur të fëmijërisë të tyre, rreth 80% e veprës, e kolanës tërësisht, janë situata reale, që ne i kemi jetuar në përditshmërinë tonë. Nuk i kanë vendosur brenda vetëm në shtëpi. Ata janë në të gjithë komunitetet ku jetojnë fëmijët, në klasë, në ato kurset e famshme që sot po i dërgojnë fëmijët, në kurs baleti, në kurs pianoje, herë shkojnë me dëshirë nuk shkojnë, në lagje, në park, në mjedise ku ka, në kopsh zoologjik, sepse ai duan shumë kafshët, pra janë përpjekur ta vështroj fëmijën, duke dalë nga konteksti familjar, sigurisht, ta vështroj fëmijën në të gjithë mjediset dhe kontekstet ku ata shfaqin vetveten. Pa moralizime, sigurisht jo bruto, duke i latuar gjërat, po duke u përpjekur ta shoh botën me syrin e fëmijëve dhe me gjuhën e tyre. Kjo është sfida. Kjo është pjesa më e vështirë e të shkruarit të letërsisë për fëmijë. Në fakt, përballet me një sfidë që padyshim ju e thoni që letërsia për fëmijë, si thova edhe pak më përpara, një letërsi që dëshiron pak elegancë, delikatesë, dashuri mbi gjitha për shkrimin, për lexuesit e vegjël, sepse nuk është ndryshe diskutohet këndvështrimi që japim ne më të rriturit një vepre dhe çfarë kërkojmë ne. Mendon ti që lexuesit e vegjël që i drejtohen edhe këtyre veprave në fakt, të cilat tani kanë të bëjnë me bëmat e 3 çamarokëve që mund të jenë të secilit prej nesh, mund të jenë pjesë e secilit në familje secilit prej nesh e kanë përcithur atë, më themi, atë pikërisht atë delikatesën që autori përpiqet t'u ofrojë her pas here. Tani, e para njëherë dua të them që suksesi një libri matet dhe me tirazhin. Dhe fakti që këto 2 titujt e parë të kolanës kanë njohur 2 ribotime me një numër të konsiderueshëm, mua më thotë që libri ka shkuar tek fëmijët. Së dyti, unë do doja, nuk është vendi ndoshta, po unë do doja të sillja disa mesazhe që kam marrë nga fëmijët. Mi kanë përcjell prindërit me video, kënaqësia që ato kanë patur kur e kanë parë librin. Një vajzë bile më shkroi personalisht nga celulari i mamit dhe mua më vjen shumë keq që nuk do t'i takoj më Esën dhe Kokon në bëma të tjera. Dhe unë i thash, po ti mos mërzit, se ato janë rritur, po nuk do thotë që ato janë shkëputur. Do i shikojmë diku tjetër. Pra, të 3 librat e kolanës kanë aparat pedagogjik pas, i cili ka patur si qëllim që të reflektoj çdo punë të marrë të fëmijës në shkollë. Duke qenë se e njoh edhe vetë programin e ciklit fillor, jam përpjekur të shkëpus momentet më kyçe dhe më delikate të këtij programi për t'i reflektuar fëmia gjatë punës pasi ka lexuar librin. Pra personalisht kam kaluar nëpërmjet aparatit pedagogjik në procesin e të lexuarit, kuptuarit, por dhe interpretimit dhe mendimit kritik. Përveç se një lexim, mund të themi, për kohën e lirë, për argëtimin dhe nxitjen drejt leximit, mund të themi që është e barazveshur, pikërisht. Është lexim aktiv, sigurisht, këtë kam synuar të jetë lexim aktiv. Sidomos gjatë periudhës së pandemisë, shumë nga prindërit më dërgonin emaile ku kërkonin konsulta, po ky ushtrimi mos duhet bërë kështu, po kjo loja, se janë përpikur ta organizojnë në formë loje, mos duhet ta ndërtojmë kështu. Pra, dhe kjo ishte kënaqësi më vete, dhe kjo tregonte për të përgjigjur edhe pyetjes suaj që po libri ka shkuar te fëmijët. Shpresoj që dhe i treti të shkojë po aq mirë sa që ka shkuar i pari. Librat kanë situata humori, fëmijët nuk janë serioz. Ky është libër i mbushur me të qeshura, me humor, me batutat e Estes, absolutisht batuta të kujdesshme, absolutisht batuta. Personalisht jam shumë e ndjeshme ndaj fjalorit të fëmijës të jetë i këndshëm, i bukur, por dhe i mençur.
the që ndoshta është edhe ky momenti që ata të kenë një kujtim kur të rriten, deri këtu ka qenë, por mendon që do të ketë një rikthim në vepra të tjera disi më ndryshe nga ana juaj? Në fakt jam duke menduar këtë gjë jo më me bëm ateistes, por shkoni, letërsia shqipe ka pak është një çik e varfër në drejtim të letërsisë për adoleshentët. Ndërkohë që kemi botime për fëmijën, për ciklin e ullët, le të themi deri në moshën 10 vjeç ose edhe më pak, atë çka ndodh me adoleshentët në Shqipëri, letërsia shkrimtarë sikur kanë frikë ta shkruajnë. Nuk e kuptoj këtë gjë, e kam ndjerë edhe vetë, kam tentuar disa kohë më përpara, po kisha një lloj drojtje përballë vetes nëse mund të arrija ato që unë synoja. Prandaj mendoj që kokoja është rritur, është bërë 13 vjeç, sapo ka hyrë në adoleshencë. Ndoshta do shikoj më tej, nuk e di akoma, nuk jam e qartë, por gjithmonë mbetet sfide imja të trajtoj në një libër atë çka ndodh me tregime gjithmonë, pra në zhanrin e letërsisë dhe jo të natyrave të tjera, atë çka ndodh me adoleshentët. Sepse prindërit i dërgojnë fëmijët e klasikët dhe bëjnë shumë mirë, sepse për mua duhet formuar individi me klasikët, por e kemi të varfër, po, ka një vakum në drejtim të letërsisë shqipe për adoleshentët. Por ju personalisht si autore, thotë kaloni nga një letërsi për fëmijë të kalosh tek një letërsi që ndoshta është pak më e pjekur edhe pak më psikologjike deri diku për adoleshentët. Sigurisht unë ja thash që kjo është sfidë dhe mendoj që unë akoma nuk e kam vendosur. Ajo është një sfidë, kjo është shumë e vërtetë, sepse do duhet të ndryshosh nivelin e ligjërimit, do hysh në një botë tjetër, duhet të kuptosh, por përderisa këto 3 fëmijë më dhanë materialin e duhur për këtë, unë mendoj që lidhja që kam me to, e cila mbi të gjitha është shpirtërore, do të më ndihmoj, nuk e di, po që është e vështirë, mendoj e quaj përgjegjësi. Sepse ke të bësh me disa probleme që janë shumë delikate dhe në të cilat tashmë hyn dhe shoqëria. Nuk janë vetëm këto vepra që keni sjellë për publikun shqiptar, keni padyshim edhe poezinë e cila mbetet një nga ato që ne diskutuam përpara se të fillojmë intervistën pikërisht edhe përpara kamerës, por mbetet një ndoshta poezia për fëmijë, një poezi e cila një zhanër që nuk i kushtohet sërish vëmendje e duhur edhe sado që të rinë fëmijët e duan dhe besoj që e mëson. Mësojnë shpejt. Ashtu si e të thatë dhe ju, letërsia shqipe në poezi është pak sa më e varfër. Ne kemi perla të letërsisë shqipe në poezi nga autorët e rilindjes, qoftë Naim Frashëri, apo diçka më herët Konstantin Kristoforidi etj. Ndërsa sot është pak sa më e vagullt dhe ky është vëllimi i Splash që unë kam ndërtuar me poezi për fëmijë, por edhe këtë nuk e kam lënë vetëm tek poezia, po e kam shoqëruar edhe me punë argëtuese për fëmijë. Ata vizatojnë, ndërtojnë. Unë mund t'ju lexoj njërën prej tyre, është nga poezi që mua kërkoja edhe vetë. Më shumë ku shkon koha. Ditë për ditës unë rritem një gishtës. Një gishtës fustani zvoglohet o mami. Pse s'rritet me mua fustani, s'më thua? Ditë për ditës këmba ime rritet. Këpuckat që dua nuk më bëjnë në mua. Pse s'rriten këpucat me mua, s'më thua? Kjo është pyetje shumë e thjeshtë e fëmia që ka një lidhje që e bën gjithmonë. Prandaj jam përpjekur, pastaj poezia është shumë e këndshme, sepse poezinë fëmia e mëson përmendësh. Duke mësuar përmendësh zgjeron fjalorin. Rrit nivelin ligjërimor, ndryshon mënyrën komunikimit, e bën më komplekse, më të ngrohtë. Por ju si autore më shumë tek poezia apo tek tregimi? Ku ndoshta e gjeni më lehtë veten? Fakti është që deri tani kam shkruar më shumë tregime për fëmijë. Ky është vëllimi i parë dhe e kam shkruar këtë vëllim ndërsa dilja nga një klub libri. Njëra nga vajzat, që ishte një vajzë e vogël e drojtur, ja kam shkruar dhe emrin, Griselda, më thotë, tita, po një libër me poezi, nuk do bësh ndonjëherë? Dhe unë i dhash fjalën Griseldës, se do ta bëja dhe mbajta fjalën, madje ja kam dedikuar Griseldës librin, sepse unë kam parimin që fëmijëve po i dhe fjalën do ta mbash. 3 çamarokët e vëllimit bëma tek Estes dhe Kokos e kanë shumë problem mos e mbajnë prindërit fjalën. Ti e ke kuptuar edhe nga dhe reflektoj, po dash fjalën do ta mbaj patjetër. Më mirë i them jo këto, unë nuk e bëj, se sa i them po do ta bëj dhe pastaj ato duan ta mbash fjalën. Ndërkohë Natasha, në mungesë të, mund të themi, kësaj pranie fizike, ku mund t'i gjejnë lexuesit
prindrit, por edhe vetë fëmijët veprat e tua, ku mund të drejtohen janë Librat janë në të gjitha libraritë e Tiranës, në një kohë rekord ato u shpërndan. Nëpër Shqipëri ka filluar shpërndarja në qytetet e ndryshme të Shqipërisë, duke qenë që unë vi nga qyteti i Elbasanit dhe në të gjithë libraritë e Elbasanit libri është tashmë kudo, pra në Elbasan dhe Tiranë është kudo. Në qytetet e tjera shpërndarësit po punojnë për ta shpërndarë librin. Pra realizon edhe shpërndarje në vendet e tjera përveç Tiranës. Po, sigurisht, në të gjithë Shqipërinë, po është në proces, libri ka vetëm 3 ditë që ka dalë, kështu që në këto 3 ditë besoj që koha është rekord që libri është shpërndar. Ndërkohë që po mendojmë ta fusim përsëri në shtyp njëshin, sepse për fat keq nuk ka më. Është shitur. Pra ka pasur, mund të themi, një sukses pikërisht me 2 vëllimet e para të bëmat e Estes dhe Kokos, ndërkohë që ka shumë pak ditë që ka dalë vëllimi i tretë i kësaj kolane, e cila personazheve u ofron pikërisht atë çfarë lexuesët e vegjël duan të dinë, duan të lexojnë, Lora, dhe ashtu siç e tha edhe vetë Natasha, që është e përshtatur edhe me aparat pedagogjik pikërisht për t'i ndihmuar edhe në veprimtarinë e tyre shkollore dhe përshtatjen disi me njohuritë që mësojnë. Duke qenë që unë jam marrë shumë me tekstet shkollore, edhe puna që bëj tani më lidh me përgatitjen e mësuesve, jam përpjekur që gjithë eksperiencën time në tekstet shkollore, në njohjen e programeve, por dhe me atë çka punoj tani me studentët, ta reflektoj në anën pedagogjike të librave. Falenderoj për bisedën që kishin sot së bashku dhe padyshim suksese në këto kohë të vështira edhe për librin që po jetojnë, por edhe për njëri tjetrin, edhe për shëndetin mbi gjitha. Faleminderit, gjithashtu unë ju falenderoj për vëmendjen që keni ndaj librit, për punën tuaj dhe uroj gjithashtu shëndet.